Vëmëro do pëmëneja në Prokurorin Publike për krim të organizuar ka dërzuar padi penale për 200 persona për shkeljet e ligjit dhe keshpërdërim të dëtyre zyrtare gjatë procesit të referendumit. Si pas tyre janë vjedhur rreth 50.000 vota në favor të arritjes së cenzusit, thuaj se të gjitha komunat që janë targetuar nga vëmëroja për paregullësi janë kryesisht të banuara me shqiptar. Zëdhënësi i Vëmëro do pëmënes opozitare Naum Stoilkovski tha që Prokuroria Themelore nuk reagon ndaj ankesave dhe padive të ngritura ndaj kryeministrit Zev, me çka kërkojnë shkarkimin e Lubomir Jovevskit nga pozita e kryeprokurorit. Sipas Stoilkovskit, ndryshimi i të parit në organin ndjekës nuk po ndodh për shkak se Zev aty mban shpresa që të mos përgjigjet para drejtësisë. Ova se odnesua në Kjo ka të bëjë me një padi penale grupore kundër më shumë se 200 njerëzve të lidhur me të gjitha vendvotimet ku kemi treguar se janë mbushur kurtit, se është rënuar procesi zgjedhor, se është thyrë demokracia. Kemi të gjitha dëshmit, materialet dhe të gjithë treguesit, të njëjtët po asillin Prokurorisë Publike për krim të organizuar dhe korrupsion, sepse ngjarjet e tilla nuk janë të izoluara, por janë të organizuara në grup. Me kështu njeriu të frikshëm në funksion të tillë kyç, me Lubomir Jovevski në vend të prokurorit publik në Republikën e Maqedonisë, zgjedhjet demokratike janë të pamundura. Ky është fundi i demokracisë në Maqedoni. Por nga Prokuroria Themelore Publike bëjnë me dije se po shqyrtojnë çdo padi dhe denoncim pa marrë parasysh nga kush për shkeljet e ligjit dhe keqpërdorim. Me vëmendje ndjekim të gjithë aktivitetet e lidhura me referendumin, të gjithë shenjat, thirrjet nëpër konferenca për shtyp dhe përderisa vërtetojmë se në ndonjën nga ngjarjet ka elemente për përgjegjësi penale, gjithsesi që ne si prokurori do të marrim masa. Normalisht se përderisa ka tregues për kryerjen e veprave penale, jo vetëm në vendin që e tregoni ju, por në të gjithë shtetin, ne do të marrim masa. Nga Prokuroria gjithashtu njoftuan se gjatë procesit të referendumit në Prokurorin Publike janë paraqitur 40 paregullësi, 5 prej të cilave mbaruan me arrestim të aktorëve, të cilët dyshohen se shkelin ligjin. Nga Prokuroria thonë se deri tani nuk ka pasur tregues për vjedhje votash ose mbushje kutish. Procesi i referendumit u cilësua si fair, demokratik dhe i qetë edhe nga organet kompetente si Ministria e Punëve të Brendshme, Prokuroria Publike, Komisioni Shtetëror Zgjedhor, por edhe nga faktori ndërkombëtar.